Ekipi i Kuksit në mundje për moshat 15 dhe 17 vjeçar është shpallur kampion kombëtar në kampionatin e mbajtur së fundmi. Verilindorët e vegjël triumfuan si në stilin e lirë dhe atë greko-romak, përkatësisht me 190 dhe 167 pikë. Ndërsa Olsi Cenaj, trajneri i ekipit, ndihet shumë krenar për këto arritje. Kuksi është djepi i mundjes shqiptare, do ta theksojmë këtë. Ne kemi pas, ka 6 vite që ne jemi kampion përsëri për këtë U15-sh, dhe kjo nuk është përbën një lajm përsëri për këtë ekipin tonë, por lajm dhe rrisi është përsëri për këtë U17-sh. Trajneri Cina, ndër të tjera, ka vetëm një merak, atë të mbështetjes së mundjes, pasi vëmendja sipas tij është orientuar tek sportet e tjera. Vetëm një problem, jo problem, po që unë kërkoj dhe i mëshoj shumë që të jetë syni, veshi, goja, përsëri për këtë traditës. Tradita e Kuksit është, si që citova më parë, është mundja, është djepi i mundjes shqiptare. Mundësit që shkëlqyen duke përfaqësuar Kuksin në kampionatin kombëtar ishin Samuel Sarç dhe Bahri Shaqiri.